do të ndërtojmë dhe skuadrën e re kombëtare për ndeshjen elektorale të radhës, ku do të hymë jo për të marë thjesht mandatin e 4 radhazi, po për fitoren më shëmbullore të të gjithë serisë së pandërprerë të fitoreve tona. Sot nga kjo foltore e socialistëve dhe progresistëve të Shqipërisë, duhet të them të gjithë shqiptarëve që duan ta çojnë Shqipërinë bashkë me mua dhe Partinë Socialiste në majën sfiduese të 2030-s. Shqiptarëve që duan të japin dorën e tyre për ta ngritur në oborrin e Shteteve të Bashkuara të Evropës në Bruksel, flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në fund të këtij 10-vjeçari. Shqiptarëve që e duan Shqipërinë kampione me nam të rajonit në turizëm, prodhuese të gjelbër dhe eksportuese neto të energjisë, pikë referimi në gjithë rajonin për rritjen e pandërprerjes ekonomike dhe sociale. Shqiptarëve që duan Shqipërinë, Europën e Ballkanit në kuptimin e plotë fjalës, merrni iniciativën, hidheni hapin tuaj, kërkojini Partisë Socialiste që ta vlerësoj mundësinë e kandidimit tuaj për deputet dhe deputete të legislaturës së ardhshme të Kuvendit të Shqipërisë. Mandati unë i katërt